Partia Demokratike po ndjek me vëmendje hetimet në Bankën e Shtetit. Ne, si gjithë opinioni publik, jemi të indinjuar dhe shohim me shqetësim se si krimi godet sistemin bankar, njëherë përmes plumbave dhe sërish sot sipas vjedhjes. Inkurajojmë organet e drejtësisë të kryejnë hetimet e plota dhe të gjithanshme dhe të nxjerrin përpara drejtësisë të gjithë shkelësit e ligjit. Ky është një rast i rëndë. Mbas vjedhjes së Floririt, grabitësit godasin sërish. Sistemi bankar ka nevojë të reformojë procedurat e sigurisë dhe përzgjedhjes së burimeve njerëzore. Ne inkurajojmë organet e drejtësisë të bëjnë pavonesë punën e tyre për zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë dhe vënien përpara drejtësisë dhe përgjegjësisë penale dhe ligjore të përgjegjësve pa asnjë përjashtim. Banka e Shtetit është pjesë e sigurisë kombëtare. Lojrat për kapital politik janë të papranueshme për ne.